Joni Dasheo është një nga moderatorët shumë të suksesshme shqiptare, që ka arritur të marrë shumë fanca, të cilët e komplimentojnë pa mas. Moderatoria shqiptare Joni Dasheo ditën e sotme ka humbur njerin më të shtrenjtë në jetën e saj. Subscribe kanalin Shqipfy që të silet reate fundet nga show Bizje Vendor. Këtë lajmë të dresht e ka për medieve të Joni Dasheo për mes një postimi në rrjete sociale. Aja ka humbur nënën. Joni Dasheo ka publikuar një foto me të ëmën, teksa krasa i shkruan: Mama Iko, lezdi më si jetohet pa të.